do të flasim për politikë, kënaqësi të kam të kem në studio zonjën Ilda Gjuzhulali, e cila është drejtuese departamentit për politikat me jashtë në Partinë Demokratike. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Ministria e Jashtme ka hedhur për konsultim publik draftin e ri për shërbimin e jashtëm diplomatik, një relacion që bashkëshoqëron projekt ligjin, teksohet se synimi i tij është qëllimi dhe rregullimi disa problematikave të hasura nga aplikimi i ligjit aktual me synim për të përshtatur interesave të kohës. A mendoni se ky draft, zonja Gjuzhulali, zgjidh problemet aktuale të shërbimit diplomatik? Po, në rrët parë, në fakt, edhe unë jam pak empirë për shkak të asaj gjarët papritur që ndodhi sot, edhe doja një mesazh homazh për Gerd Bogdanin, i cili ishte jo vetëm një djalëri energjik, pozitiv, një vlerë për shoqërinë shqiptare, por ishte edhe sekretar për marrëdhëniet me jashtë dikur i Partisë Demokratike dhe njëri që ka kontribuar për marrëdhëniet me jashtë, jo vetëm për Partinë Demokratike, po për Shqiprinë, për ta bërë Shqiprinë të njohur në botë, për vendosur ato ura, misie, bashkëpunimi, njohje të kësaj Shqipërisë tonë të vogël, dhe Gerd Bogdani që një nga ata njerëz që përfaqësonte dhe mishëronte vlerat e Shqipërisë tonë. Kështu që doja dhe unë të ndaja keqardhjen e thellë, tronditjen edhe të shpreha dhe ngushëllimet më të ndjera familjes së afërt. I bashkohemi edhe ne si stafi i televizionit më të cënë ngushëllime e lirës bashortes, por edhe të gjithë fëmijëve dhe të afërmve. Në fakt është tronditse kur një 44 vjeçar me aq shumë lera një djalë të largohet nga jeta, por ndonjëherë fatit nuk i shmangemi dot. Ndjes për këtë, po mendova që e kisha ndjes si detyrim ndaj asaj çfarë përfaqësoi Gerd Bogdani për sa që gjallë dhe kontributin që ai dha për këtë vend. Duke u rikthyer tek tema juaj, ka një pyetje përpara se të futemi në të gjitha detajet. Pse duhet të ndryshoj ligji për marrëdhëniet me jashtë? Ministria e Punëve të Jashtme na e propozon këtë si një ligj të ri. A thua se është nga fillimi në fund i ndryshuar? Një draft që na sjell elemente të ri me një reformim themelor të sistemit, gjë që nuk është i tillë. Për herë të fundit ligji me shërbimin për shërbimin e jashtëm në Republikën e Shqipërisë është ndryshuar po nga kjo qeveri në vitin 2015. Aso kohë u tha madje që ishin marrë disa ekspert huaj që do të cilin risi të jashtëzakonshme, që do të apërmirësoni shërbimin diplomatik, do të reformoni thelësisht atë dhe ne do të kishim sot një trup profesionale, më të shdërvjellët, me më shumë diplomat karriere, që do të apërfajsonin edhe më mirë interesin e Shqipërisë dhe Shqiptarve në botë. Dhe pyetja legjitime gjithë është, çfarë ndodhi me atë ligjin? Çfarë problemesh u evidentuan nga ligji i vitit 2015 që ne duhet ta ndryshojmë përsëri në vitin 2024? Dhe ironia e këtij procesi është që i njëjti relacion që ka shoqëruar ndryshimet e ligjit në vitin 2015 është i njëjtë me relacionin që shoqëron ndryshimet e ligjit aktual. Nuk ka asnjë ndryshim, janë të njëjtat argumenta. Kjo do të thotë që i gjithë ky proces është një proces fars, se ti nuk mund të kesh të njëjtat argumenta dhe po ato argumente shoqërojnë ndryshimet që bëre më herët dhe të njëjtat argumente shoqërojnë ndryshimet tani. Për shembull, t'ju marr një rast. Një nga ndryshimet që propozohet në këtë draft të ri është mandati i ambasadorëve. Dikur mandati i një ambasadori për të ushtruar detyrën në një vend ka qenë 4 vjeçar. Ma dje, në ligjin e vjetër, për para se të ndryshojnë në 2015, kishte edhe një element tjetër që përforconte që një ambasador nuk mund të ushtrojë më shumë se 2 mandate resht në të njëjtin vend. Dhe kjo bëhet për një arsye dhe kjo është në sinkron me praktikën më të mirë diplomatike ndërkombëtare. Në 2015 u hoqën këto 2 elementë. Dhe pra një ambasador mund të rinte më shumë se 2-3 mandate, po themi në Greqi? Po. Në 2015 u hoq ky kushtëzim për numrin e mandateve dhe çfarë u bë? U zvoglua numri i viteve. 3 vjet. Nga 4 vite në 3 vite. Për një vend me kushte të jo dhe aq të favorshme, le të themi, për jetën e një diplomati, kjo nuk ishte gjë më e zgjuar për të bërë. Pse? Ne nuk kemi një aftësi financiare që të përballojë lëvizjen e diplomatëve çdo 3 vite, sepse kjo ka një kosto financiar shumë të madhe. Do të lëvizin diplomatët nga një shtetë në tjetër, në bashkë me familjet e tyre dhe pra janë një sër operacionesh të cilat një shtetë si Shqipëria me kushtet të caktuara që nuk janë më optimalet, nuk i përballon dot.
këto lloj këto vite, pra të kufizuara 3 vite, janë karakteristike e vendeve shumë të zhvilluara, për shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po edhe vende të tjera, për shembull Mbretëria e Bashkuar 4 vjeçare ka, edhe Italia 4 vjeçare ka. Pra u bën një ndryshim sa për të thënë që po bëjmë një ndryshim. Le të vim si u zbatua ky ndryshim. Nga 3 vite që u caktua mandati një ambasadori, nuk ka as edhe një rast të vetëm kur është respektuar ky afat. Sepse i kanë tejkaluar të gjithë ambasadorët që janë emëruar nga qeveria socialiste, kanë deri në 12 vite në të njëjtin vend pa lëvizur, që është një rekord që mund ta mbajnë vetëm vendet më të pazhvilluara të botës, të planetit. Nuk ka as në rajon, as në Europë, as në vende që kanë njohje, njihen të paktën nga shqiptarët, nuk ka një praktikë tillë. Kjo ndodh në Shqipëri. Prandaj, pavarësisht ndryshimeve që mund të sjellë në letër Ministria e Punëve të Jashtme, ky ligj nuk do të ndryshojë asgjë. Kam një pyetje, zonja Zhulali. Për çfarë arsye mund të qëndrojë për 10 apo 12 vjet një ambasador në një shtet të caktuar, sepse shteti nuk ka fuqi ta lëviz, apo sepse ai ambasador është tejet jaftë dhe ka bërë punë shumë të mirë për Shqipërinë duke përfaqësuar vendin ton në atë X vendi tjetër, apo sepse është harruar, po themi, duke u lënë aty? Tani të gjitha këto që ju përmendët mund të ishin opsione, në qoftë se ne do të kishim disa raste të izoluara. Pra, për shembull, meqense Shqipëria e ka përparësi integrimin në Bashkimin Evropian, kryeministri do të kishte qenë i aftë të zgjidhte një njerëz, një diplomat, i cili ishte aq i pazëvendësueshëm sa do të qëndronte aty për një kohë shumë gjatë. Mirë po, kur ti e ke këtë praktik pune për të gjithë ambasadorët, atëherë kjo tregon që ti nuk është se ke një arsye apo një motiv që të çon në këtë gjë, por thjesht ti ke vendosur aty disa njerëz të cilët të shërbejnë ty si individ, si kryeministër apo partisë tënde, dhe jo interesit të gjerë të shqiptarëve. Dhe ka një arsye pse ambasadorët lëvizin, sepse sipas praktikës më të mirë diplomatike dhe nga çfarë është gjetur si le të themi argumenti më i shëndosh për të përmirësuar diplomacinë e karrierës, është që kur një diplomat shkëputet për një kohë gjatë nga vendi i tij, ai pastaj e ka të vështirë mbet sensin e realitetit në radhë parë, të vendit që përfaqëson. Nuk e kupton më se cilin vend përfaqëson, vendin nga vjen apo vendin ku ka shkuar. Sepse naturalizohet me vendin ku jeton. Kështu që ka një kuptim në të gjitha këto lëvizje që bëhen, ndërkohë që në diplomacinë shqiptare fatkeqësisht e ka humbur çdo gjë, e ka humbur kuptimin. Le të arrim për shembull tek një element tjetër. Dikur kishte një kufizim për numrin e diplomatëve që mund të rekrutoheshin nga jashtë sistemit të karrierës dhe emëroheshin në detyra të caktuara. Dhe këtu mund të përfshiheshin personalitete të spikatura, të jetës politike, artistike, sportive, shkencëtar, shkrimtar, gjë që ti kërkon ti promovosh si individ, por duke përfituar ti nga fama e këtyre njerëzve dhe nga lidhjet e këtyre njerëzve. Pa pasur gradën ambasador, dhe diplomat. Dhe për këtë, ne kishim një kufizim që nuk mund të merje më shumë se 20% prej këti kontingenti nga jashtë sistemi të karierës. Çfarë ndodhi në vitin 2015? U hoq fare këtë tavan. Pra, qeveria socialiste i lejoj vetes që të merte diplomat sa donë të jashtë sistemi, dhe çfarë bëri kjo? Demotivon diplomatët brenda sistemi të karierës. Sepse vendet për ta, për të ecur përpara në grad, ti duhet të shkosh në detyra më të larta, në pamundësi për të shkuar në këto detyra, ti nuk gradohesh, nuk merret një grad më të lartë, dhe kështu ti ndihesh i demotivuar për të shërbyer për vendin tënd. Në të njëjtën kohë, një diplomat karriere kupton që e vetmja mënyrë për të përparuar në sistemin e gradave është që ti të shërbesh partisë, kryeministrit, ministrit, pra emrave të përveçëm, jo Shqipërisë, jo interesave të Shqipërisë, jo institucioneve shqiptare. Dhe pastaj dalin dhe figura që harrojnë se kë përfaqësojnë dhe bëjnë për shembull postime kundër institucioneve të vendit. Deri këtu kanë arritur diplomatët shqiptarë. Pavarësisht se kjo nuk zë shumë vend ose hapësirë në mediat shqiptare, sepse duket sikur po trajtojmë modelin e flokëve të njeriu që shtrirë në reanimacion, se këtu ka arritur Shqipëria. Kështu që flasin për këto gjëra, do me thënë njerëzit nuk e kanë aq shumë vëmendjen edhe duket sikur nuk kanë shumë peshë, por për shërbimin diplomatik të janë gjëra që janë shumë të rëndësishme. Doja të prekja edhe një element tjetër që mendoj që është shumë e rëndësishëm.
Tani cila është hapësira e veprimit të një diplomati. Dy janë hapësirat, që ose forca, ose dhe efikasiteti që ka një diplomat në ushtrimin e detyrës. E para është fuqia e shtetit që ai përfaqëson. Dhe këtu nis çdo gjë. Më pas është niveli i profesionalizmit dhe elementet e tjerë të ligjit, siç ne mund t'i marrim me radhë, po nuk është se do të cilën ndonjë vlerë të shtuar. Le të ndalemi pak këtu tek çfarë mund të përfaqësojë sot ose çfarë hapësire ka për të vepruar sot një diplomat shqiptar, kur përfaqëson një vend si Shqipëria. Për shembull, ti marrim disa elemente. Për investimet strategjike, çfarë mund t'i thotë sot një diplomat shqiptar, një investitor strategjik të azëm, për ligjin e investimeve strategjike? Cila është historia e suksesit e investimeve strategjike? Si mund ta bind për të ardhur në Shqipëri? A është rasti i ish ministrës jashtme Olta Gjaçka, rasti i suksesit të investimit strategjik? A është inceneratori inekzistenti i Tiranës, një rast që shpjegon se si bëjnë në mënyrë strategjike investimet në Shqipëri? Si mund ta bindi që ky ligj bëhet realisht për titur investitor strategjik në Shqipëri? Tjetër, marim, sigurinë ligjore. Çfarë sigurie ligjore mund të ketë një i huaj, një investitor serioz i huaj, për të ardhur në Shqipëri? Cila është baza ligjore? Ne kemi ligje që ndryshojnë nga dita në ditë. Si këto ligje që po flasim, si ligji sot, që e sjellin me një copë letër dhe ti s'kupton për cilën arsye po ndryshon ligji? Apo kemi ligje të kopësitura për individ të veçantë, ligje me porosi? Një investitor i huaj, kur vjen këtu, është tërësisht e shpëqëndruar, sepse nuk kupton se ku qëndron gjithë siguria ligjore mbi cilën ai do të projektoj të investoj në këtë vend. Dhe të ditë orientohet pastaj. Marrim për shembull për të shkuar më pas tek siguria ligjore, për mungesën e gjykatave. Ne sot qytetarët shqiptar vuajnë për mungesën e gjykatave. Mendoni ju një investitor i huaj që nesër mund të ketë një mosmarrveshje me qeverinë dhe nuk di ku ta trajtoj, dhe nuk di kur merr përgjigje, sepse përgjigja mund të presi pas 7-8 vjetësh një vendim. Marrin konkurrencën. Po për cilën konkurrencë flasësh këtu? Për monopolet, për oligopolet? Ku ekziston konkurrenca në Shqipëri? Çfarë thon sot dhomat e tregtisë të vendeve kryesore, të Shteteve Bashkuara të Amerikës, të Italisë, të Gjermanisë, të Francës, të Mbretërisë Bashkuar, që këtu nuk ekziston konkurenca, po çfarë ekziston vend konkurencës? Korrupsion i përhapur në gjitha nivelet e qeverisjes. Dhe rastet për këtë nuk mungon. Avantazhet krahasuese. Ne kemi thënë që Shqipëria ka avantazhe krahasuese dhe i thith investitorët të huaj, ka mundësi, ka potenciale të jashtëzakonshme. Cilat? Plake në popullsisë ka Shqipëria avantazh të krahasuar. Emigrantët shqiptar që po ikin emigrant, refugjatët që do të vinë këtu në kampe, jo, nuk po marrim emigrantë që po vinë punojnë në mënyrë të lishme, se dhe ata që vinë ikin, nuk qëndrojnë. Këto janë avantazhet. Testi i PISA-s, çfarë tregon për rinin ton, që është krejtësisht e papërgatitur për tregun e punës, apo jo? E vërtet. Pra, cilat janë ato elementë që do ta bënin punën e një diplomati të suksesshme? Kalojmë tek diplomacia e politikës jashtme. Çfarë mund t'i thotë për shembull ambasadori ynë në Kosovë, qeverisë së Kosovës, kur kryeministri i vendit thot për veriun e Kosovës që është tokë e askujt? Çfarë mund t'i thot ambasadori ynë në Kosovë, qeverisë së Kosovës, kur kryeministri ynë pas turneve si ai terroristi Banskës, apo ai në Zveçanë ndaj trupave të KFOR-it, kryeministri ynë reagon si tit kryeministri i Kiribatit? Kiribati është një nga ato ishujt e legjit paqësor. Të reagim bën kryeministri ynë. Çfarë mund të bëj ambasadori ynë atje, kur Shqipëria ka vendosur dy taksa për gjithë qytetarë që ikin në Kosovë apo vinë nga Kosova në Shqipëri, apo jo? Për cilat plane të mëdha strategjike mund të flasim më? Çfarë mund të thotë tjetër kur deri dje kryeministri ynë promovonte Ballkanin e hapur? Çfarë na thot sot Sarrazini, dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin e hapur, që Ballkani i hapur u krijua për të izoluar Kosovën? E si t'ia shpjegoj këtë ambasadori ynë në Kosovë, qeverisë Kosovës? Është e pamundur të kalojnë te integrimi evropian. Çfarë të bëj ambasadori ynë në Bashkimin Evropian kur i pardi ka bllokuar fondet për shkak të korrupsionit? Sepse nuk është i qartë ku kanë shkuar fondet. Çfarë të bëj ambasadori ynë kur Bashkimi Evropian ngriti alarmin kur e mruar Ilir Beqa në kryet të Saspakut, të agjensisë që koordinon fondet e IPAS?
dhe përfundoi pas hekurave përse? Sepse kishte arritur deri aty sa të vitte me faturat e drekave dhe darkave. Pagueshin dy herë drekat dhe darkat, një herë me fondet e Bashkimit Evropian, një herë me fondet e qeverisë, deri këtu kanë arritur. Po çfarë thot ambasadori ynë në Bashkimin Evropian? Ku kryeministri e tregtoi procesin e Berlinit me Ballkanin e hapur. Tani është rikthyer prapë procesi i Berlinit. Tani ku qëndrojmë ne? Pra fuqia e ambasadorëve për të vepruar dhe për të qenë efikas, ka të bëjë shumë nga shteti. Nuk ekziston me këtë lloj qeverisje. Në relacion thuhet në fakt zonja Zhulali se projekt ligji rregullon procesin e emërimit të kreut të misionit diplomatik dhe forcon kriteret profesionale të rekrutimit të diplomatëve të karrierës. Cilat janë kriteret që duhet të përmbush një diplomat? Po, këtë duhet na shpjegonte ministri për shembull se cilat nga kriteret që ka vendosur aty e përforcojnë diplomacinë e karrierës. Dhe nuk ka nevojë të lodhet ministri, edhe pse ai vetë nuk vjen nga kariera, ka shërbyer si ambasador, ai është vetë shembulli se si është rekrutuar në sistem, duke qenë jashtë sistemit. Por me qenë se hyri tashmë në sistem si ministër jashtëm, ai mund të pyes ata diplomat karriere që kanë mbetur, ata pak, se çfarë mund të bëhe mirë për ta përmirësuar sistemin. Çfarë do t'i motivonte më shumë ata? Ose mos lodhet shumë ministri i punëve të jashtme, por të lexoj një letër edhe të hapur që i ka drejtuar Këshilli i Ambasadorëve Shqiptar, ku ja rendit të gjitha sugjerimet. Aty ka ish ambasador, ish diplomat, ish ministra të jashtëm të majtë dhe të djatë, të cilët të gjithë kanë rënë dakord në pikat që gjejnë problematike në këtë projekt ligj. Le t'i marrë ministri i jashtëm dhe t'i lexoj, nëse realisht ka për zemër të sjellë ndryshime. Risi. Jo risi, se fjala risi ti s'ke thënë asgjë. Pra edhe kur ti bën diçka gabim, mund të jetë diçka e re, po ti e bën gabim, mund ta bësh dhe me qëllim. Kjo nuk është e mirë, apo jo? E vërtet. Pra synimi ynë i përbashkët duhet të jetë që të cilin diçka të mirë për vendin. Si ta shëndoshim administratën? A mund të përbëj ndryshim administrata e Ministrisë së Punëve të Jashtme nga administrata në përgjithësi në Shqipëri? Nga se vuan sot administrata? A nuk vuan ajo nga patronazhizmi politik? Është bërë fenomeni kyç. A mund t'i shpëtoj ministria jashtë me kësaj? Po është e pamundur. Nuk është ishull izoluar. Është pjesë e sotërës. Apo jo, se është e njëta mendësi qeverisje. Kështu që unë e di se çfarë është shkruar, por e rëndësishme është çfarë realizon me të vërtet ky ligj, që nuk realizon asgjë nga ato çfarë thot në relacion. Asgjë nga ato. Më dolet në një pikë shumë interesante. Është sot shërbimi diplomatik një sektor i lakmuar nga të rinjtë, veçanërisht ata që janë shkolluar jashtë ose ata që e kanë një shkollim për diplomacinë? Është e lehtë të depërtosh në të si funksionon, apo pastaj duhet kesh një tester partie, një karton partie që të integrohesh në, jo vetëm në shërbimin diplomatik, po pse jo edhe në ministrinë e jashtme, po themi, në sektor të caktuar? Po, pyeti me shumë vend, fatkeqësisht që kur Partia Socialiste erdhi në pushtet, e hapi sistemin e rekrutimit përmes një platforme partiake. Që ishte papranueshme. Dhe si mund të sillesh ti një ndryshim, një risi, kur e vetmja portë për të rinjt që ti hap është dera e partisë, porta e partisë. Që në këtë moment ti tashmë e ke paragjykuar atë që vjen, edhe jo vetëm e ke paragjykuar, por edhe i ke vendosur një kusht. E kushtëzon. I ke vendosur dhe një kusht që në qoftë se ti nuk kë nga dera e shkolla, partis, por blej unë. Kështu që mendoj që nga ky moment nuk kemi më se si të flasim, pa dyshim edhe brenda socialistëve ka talente, ka njerëz të talentuar që vinë nga familje të lidhura ose që kanë votuar Partinë Socialiste ose kanë lidhje të hershme familjare me Partinë Socialiste. Pa dyshim, siç ka dhe nga ata që vinë nga Partia Demokratike, siç ka dhe nga ata që janë pa parti, E rëndësishme është që t'u jepet mundësia të gjithë njësoj, sepse përpara ligjit duhet të jenë gjithë njësoj dhe kur hyn si pjesë e administratës, presupozohet po sipas ligjit që ti të mos hysh si antar partie, por të hysh si njëri që do t'i shërbesh këtij vendi, si pjesë e administratës publike të depolitizuar, që është dhe një nga kushtet e Bashkimit Evropian për të avancuar më tej në rrugën tonë. Kështu që ne jemi dëshmitar të kësaj gjëje dhe nuk mund të bëjmë sikur kjo gjë nuk ekziston. Ne shikojmë me sy të lirë, kudo, çdo ditë. Po pse duhet një i ri të punojë në diplomacinë shqiptare, kur po themi që ka 30 vjet janë gati të njëjtat probleme? Shiko, çdo i ri
në hapat e jetës që hedhë është imbushur plot me ëndra, dëshira, ambicie, dhe kjo është gjëja më e natyrshme dhe më e shëndetshme për një shoqëri. Nëse ne nuk do kishim të rinj që të kishim të tilla dëshira dhe ambicie, kjo do të kishte qenë një fatalitet për Shqipërinë. Dhe mua më vjen mirë që ka njerëz që e duan këtë gjë, e dëshirojnë këtë gjë, që hyn dhe nga ata që hyn në Ministrinë e Punëve të Jashtme, por që fatkeqësisht gënjehen shumë shpejt, sepse gjenden përpara një realiteti që është shumë larg pritshmërive të tyre. Dhe do doja, unë vetë kam hyrë në sistemin e karrierës duke i marrë shkallët një nga një, dhe kam qëndruar në sistem vetëm brenda karrierës, dhe më pas jam shkëputur nga Ministria e Punëve të Jashtme, kështu që kam solidaritetin e plot me të gjithë diplomatët e karrierës. E di se sa e vështirë është të hysh në sistem, të bësh përpara në sistem, por gjithmonë Ministria e Punëve të Jashtme ka qenë, le të themi, një institucion gati-gati elitar, duke e kuptuar rëndësinë e asaj që përfaqëson në marrëdhënie me interlokutorët me të huajt. Fatkeqësisht edhe ky element ka rënë, pse? Sepse sot e vetmja dritare e komunikimit me botën konsiderohet kryeministri, fatkeqësisht ti dëgjon ministra, deputet, antar edhe të nderuar Partisë Socialiste që e konsiderojnë zotin Rama, ky është brendi ynë, ky është imazhi, është trofeu i botës, më thën kanë arritur në një lloj i dhujtarie të nuk e di, është gati-gati në kufit e marrëdhënies, na ngjan më shumë, gjithmonë më shumë Ember Hoxhën dikur, po prindëritan, gjyshin tan, ishin të detyruar edhe prej rrethanave të duronin të bënin gjë, po sot të arrish këtu në vullnet të lirë është e papranueshme, mendoj unë. Është fyerje e inteligjencës së çdo njeriu, po fatkeqësisht kjo sindrom ka zënë vend në Shqipëri, por nuk duhet lënë që të lëvrojë lirë. Të paktën meriton kritika dhe të refuzohet nga njerëzit që kanë pak respekt për veten. Unë ju falenderoj shumë zonja Zhulali që ishit tu edhe që ndat problematika që përbën interes për shumë njerëz, të cilët ndoshta apo edhe për ata të rinj që aspirojnë të bëhen pjesë e sistemit dhe nuk gjejnë ndoshta dot rrugën e duhur. Faleminderit ju. Faleminderit shumë.